Ça hëngre në mëngjes? Ça hëngre? Ku jo? S'maj. Krep. Ah, okej. U akuzova që që s'bëra punë e kështu. Ku të kujt të jap llogari unë çfarë po. Unë bënë llafe me... Me kë? Me ata, me... Me ata të dy, më. Me kë? Veta më, rrita më. Kam vesh rap, një mrapsh, një parsh. Jo, i pas kam vesh të dy mrapsh. Do të eci marë. Thua? Po, po. Tani po shoh për vete. Me kë bëre llafe? Me... Bëra llafe, kot më me këto, po u nxefa, me këtë. Andrea. Qa? E që Andueli, si është. Të ka ngel pishmon që s'je bo kryefermer. U, akoma? Po, i thash, më ka ngel. Po. Ça problemi ka? Mm. Jo, po se ti kështu, jo se kështu. Jo, u morë mos ne, unë se ke, e ke qejf vëmendjen, se do t'i marrësh gjërat që e kanë me ty. Ah, si, si që do t'i marrësh? Gjërat që e kanë me ty, po s'kemi, mu s'kam pas të Andrea gjë personale me ty. Që të kesh ti personale me mu, më çuni, thash. Më ça kom unë me da me ty. Ju keni ardhë ke mu si the? Thash ti more kafen, në kafja tregon, pse s'more bukën, se atë desha, po mirë, shumë mirë, ajo më dhe mu. Po, po ti si pronar i kafes shumë, ke lojra fjalësh, domethënë. Kot. Jo se ti e kështu, se ti e ashtu, po mirë, i thash, ti do marrësh përgjegjësinë tate për atë që bone, kaq. Jo, po ti më preke. S'kam prek. Po edhe po të kem prekur, si të lujt, e ka kush e ka këtu. Po. Më preke. S'e ke prek, unë erdha të kërkova kafe. Po jo, po sa se, shiko, janë shumë çip të gjona për, për, për mu, i thash. Më tha mu, ti je, bëni si bëj unë, po mos bëni si them, bëni si them unë, mos bëni si bëj unë. I thash, unë, po mirë, ashtu jam, ça do ti? Sipas teje? Ça prish punë ti? Jo, po, jo, si je si ai gjyshi im, je i epokës komunizmit. Më tha. Komunizmi, i thash unë, je si gjyshi im, tha, në kohën e komunizmit. Më trego komunist aty, ke pas gjyshin komunist. Se ça do të bëj ty? Jo, i thash, s'është faji im që je rrit me komunist aty. Po. Edhe s'e kupton dot. Mos ha shumë, i thash, me komunistat me mu, i thash, se kur të tu të bëjshin temenat, mi të bëjshin burgë. Kështu që mos u gërrit shumë i thash me. Ja edukata jote, shi si flet ti, mos ha shumë po patjetër them. Thash, mos ha, jo, unë thash si komunist. Po që si gjyshi im, gjyshi jot, njeri i keq ka qenë i thash. Jo ka qenë shumë i mirë. Atëherë çfarë problemi ke? Se më thu si gjyshi jot. E kupton? Atëherë që kam i mirë a i keq? Ç'a jam? Po, je. E kupton? Del E pas ke bëj, jo, ama kur më thu komunist si gjyshi im, Aty ndahemi, thash. Po. Jo, ti e, kush je ti e, kush jam unë. I thash unë, tamam kush jam unë që merrem me ty, i thash. I thash kamerës, më falin audienca ime, po më falni që e ula nivelin. A dhe i ka lash, që. Po, bëm kështu. Ramona këtu i thush net, i duket plaç. Jo, ma ashtu e ka Po dun të kapen me mu, sepse me mu e, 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 Po, e gjejnë veten ma, ma lartë. Normal. E kupton? Po, po, unë e kuptoj këtë, ja jap këtë gjënë, po nuk... Po s'ka rëndësi, E kupton, kur vjen, kur, kur bëhet gjëja pastaj kalas. Ti s'e ke idenë të konceptit të komunizmit, thuaj përderisa arrin ma thua mua këtë gjë. Shiko, nuk, nuk, nuk du fare ti, ti, se e kam bo gabim një dy herë. E kupton që tu i thonë ti s'e ke idenë, ti, je, ti nuk merr vesh, e kupton, s'du s'du të hyj ke kjo pjesa, s'du të hyj ke, du ta shoh veten si të barabartë me te, por t'ja jap... Kjo s'do thotë që ke bërë gabim. Që... Po, ashtu e mendoj unë, e kupton. Ashtu e mendoj kur hyn debat me, me, me kështu njerëzish, e kupton, po, që janë... kanë janë mënyra, po pra, ato janë dhe ato do jenë, e kupton, se ato kemi për jashtë, që aty vishi kostum, ai është kryeministër ne. Atëherë ça do? E kupton. Po pra, kjo është. Dhe nuk Ti me atë aty ke përballë, me atë do komunikosh. Po pra, po pra, me atë do komunikoj, po. Ai që nuk di, ai prek edhe aty ku s'duhet preki. Ky është problemi. Dhe dikush duhet t'ia tregojë limitin. Unë ia tregoj një herë, pastaj ai vazhdon, është punë për atë. Kupton? Unë e kam qejf të, të, të debatoj, se debati unë kur bëj punët e mia, Do të sqarosh. Unë me veten, me në grupin tim, marr një njeri që e di që më shkon kundra për gjithmonë. Dhe i vetmi njeri që, domethënë, ma ka, ma ka konfirmu këtë pa fund, kanë qenë, kanë qenë motra Irisi. Unë gjithë punët më të bukura me atë i kam. Pse? Sepse asnjëherë s'kemi ra dakord. Në kuptimin që kemi debatu, por në mënyrë kuptohet. E kuptoj. Në formë shumë, domethënë për të mirën e projektit, për të mirën e gjësë, për të mirën e e asaj, sepse po i more të gjithë me të rrah shpatlat, me thonë sa bukur, je shumë mirë, okej, je nice, ti vazhdo, e kupton? Ato të kanë udhë në gropë. E kuptoj. Po forma, se këtu s'din as me debatu, debati të çon përpara, nuk çon, nuk, nuk vijnë zgjidhjet nga E mirë, se ti je këtu, shef këtë përroin këtu edhe je okej, po ti s'e di që kjo ura është e kalme. Dhe po s'pati një njeri që të thotë, ej, hajt ta çekoj mirë këtë, jo, ti po. thu se është bukur këtu. Jo, jo, po hajt ta shohim mirë, a, që, se më, po na jo, bje kjo. Jo, ai që thotë mos e vri mendjen, po. Domethënë, në këtë kontekst e du debatin, por debati nganjëherë kur bëhet me, me njerëz që s'janë të fushës ose të, të sërës tënde, E kupton se çdo njeri ha bukë militon mrena mrena po normal, llojit vet. Po ja që këtu s'kemi zgjedh neve. Po pra kjo është e bukura, një gjë, kjo është adrenalina e kësaj pune. Kështu që kjo është adrenalina e kësaj gjësë. Pse unë që mund ta mund, domethënë ti të marrësh nga ai, unë marr nga ai. E kupton? Po ai ai nuk e kupton. E kupton? Ti vlerëson dhe atë që di të bëjë ai. Po pra. Çdo njeri ka diçka për të dhënë. Atëherë, si i shkolluar, si i pashkolluar. Pse rebelohem unë, kupton ti? Tani, gjithë këto kohë unë që kam bërë debate këtu, që kam ngrit zërin, që kështu, kur s'ka kuptu gjë ajo, tjetra, ta marrim në rastin e djeshëm, që ishte konflikt i djeshëm, se nuk e kam fare personal me atë, fare, hiç. Dhe arrin deri aty sa ta bëj dhe dorën kështu, të bëj gjestin e tillë, t'i errësohen sytë. Atëherë ku qëndron këtu esenca e gjësë? Ku, ku, unë e vë veten përballë që kam të bëj me njerëz që nuk, nuk kanë haberi fare dhe janë të errësu, janë errësirë dhe nuk dinë të dallojnë gjërat, me kë flasin, domethënë. Janë njerëz që kanë një perde, jo një perde, po kanë një mur të madh përballë vetes dhe nuk arrijnë t'i vlerësojnë gjërat. Shiko. Muri ndarës shumë i madh, po bën diferencë kjo, kjo gjëja. Ke Big Mama nuk ke ça zbulon, sepse ajo ashtu është. Nuk ka problem. Ama ajo ka ça të marri. Ka, patjetër. Kupton? Ka ça të marri. Nga momenti që ajo s'merr dhe vazhdon prapë me, me të njëjtat gjëra, atëherë atë e zhvlerëson totalisht titulli që mori, gjërat që morën, kupton? Kurse, për sa i përket Andreas... Edhe unë mbrapsht që po të kam E, punë e madhe fort. Për sa i përket këtyre tjerëve, Andreas dhe kështu, Andrea ai është, kupton? Dhe Andrea është, si thuash, S'du ta them atë llafin që është për ta keq, pse është aty deri në atë pikë që është. Kupton, nuk ka ça botëkuptimi i tij, ai formimi i tij, ai ai është. Shiko. Kurse Big Mama ka një puls tjetër, ka një gjë tjetër që e ka më kështu, por ju i, i bie si lopa me shkelmin. I fut shkelmin. Gjësë vet. Dhe rri në ato konturet e veta, nuk tenton për më tej, më largpamësi. Kurse kjo Andrea nuk e pretendoj në atë gjë, kupton? Gjithsesi. Po me këtë rast. Gjithsesi, ti je shumë e bukur për m'u bë me nerva. Me... Jo, më s'bën fare, thjesht. Unë... Stresilda. A ku lole? Që të bë? Lole? Ku të të? Ma sole? No. Pse? Nuk ka. Tup kes. I ka dhe. Nuk ka. Po ti e dishe që kjo ishe këtu dhe s'më thoshe. Logjika, lake, logjika, se këne mo inspektorin, këne se për do logjika. Pse re inspektor? Po që po boni dhe Po rrim, po do marrësh një puf ti, që të rrish dhe ti. Po që ka fresk. Ua, di si ishte deri çfarë. Tani iku, jo. Po pse ja keni blloku kamerës? Që kemi blloku? Të bukur. Kush pamja këtej? Ah. Jo, ja kam blloku mos më gjenin. Ah. Na bllokon ajo ne. Nuk doja të më gjenin, po ja më gjeti lakja. Si ça do, doja të më gjenin? Nuk doja të më gjenin. Po ja më gjeti lakja, ah, po, ta kupto? Po më gjeti lakja. Po tu Lakja, lakja gjeti. Kurse ti s'më gjete dot. Lakja jo, gjeti, lakja. Ai tha, a pe ke ura? Dhe unë thash jo. Dhe kur thash jo, unë ika ne nga Ozi. Po ti ça menove ti po, tjetë? Unë mendova që je te ura, direkt, që me të parë. Që me të parën kur? Po. Që me të parën, le të themi, mas, masi u myt tu pyt lakja. E pashi po shkote, u myt e tu pyt. U mytën gjithë, edhe Big Mama pyti, edhe Esteri pyti. Kështu që... Se u bën merak se mendojshin që ishe mrena në Plevic një orë ti, edhe pa po, leqa si po... jo. Prallisi. Sikur të filloj tani të thonë, është infiltruar. Inflirtuar. Jo, ma i dim të infiltruar. I dim të infiltruar. Po jo, jo, po pse ça kujton ti se mendojnë? Ne di ti Si baze, kanë po. udhë, mo lage, kanë udhë shishen e ujit, kanë udhë që në e birrës Kush? Elbanit, Jo unë, jo, unë i kam këtu. Nëse shyqyr s'ndodhi ajo që mendova. Kjo është e rëndësishme. Ti kujton se unë dorëzohem. Po s'ka lidhje me dorëzimin, thash ndonjë fatkeqësi familjare. Shishe tjetër ujë. Jo, aty. zoti, jo, aty po ke drejt. Atë mendova. Aty ke drejt. Po u, nuk jam tipi që dorëzohem. Unë gjej rrugëzgjidhje gjithmonë, po për t'u dorëzu. Shiko, ka qenë base një ma tregote gjyshja. Po qenë gjyshja nga mami, është shumë e zgjuar. Të dyja, s'ka gjyshe të pazgjuar. E thoshte të keqen nona, thoshte u boft ajo që do nusja, e mos u boft ajo që thot nona. Po shumë, po pse e thu ti këtë? Po se kur ikën burri në punë, thoshte. E kupton? Kur vonohet, nona shkret, thot, do t'i ketë ndodhur ndonjë gjë. E shkreta unë. Po. Po, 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 kurse nusja tha, thot, o sa mirë po punon, po merr pare. Tamam. E kupton? E kështu është edhe kjo punë. Unë të menu larg qoftë, e kupton, po ti shyqyr. Jo, më e di sa mirë më ka bërë kjo gjëja. Je, Oj, fitnet. fitnete. A je mirë, oj, fitnete. Erdhi, U bërë merak ti për mua. erdhi eliminatori vërtet. Ku e le çakmakun më? Ky që eliminon. Këne eliminoj. Aha, U bërë merak për mua? po ku ishe shpirti mi? Se si bë. Shtri, më ishte shtri këtu në gjumë. Pse menon, menon që nuk u bona merak? Jo, po pys. Atë Të ma pyeti thuj ti. parën, kush u bë? Vetëm ti u bën? E Randi u bë Jo, merak ma thash. shumë ti. Jo, thash, u bën merak gjithë, pse? Më shumë ti unë e tregoj merakun. Juve e mbani brenda. Ky është ndryshimi, mos mendoni që Po ai që thashi që që iku, kush ishte? dëgjova një. E, Po baste? veç në, Jo, veç qa Kanë pyetje i udhë, bëra? kanë udhë që Golden Eagle. Qa? A dy Pa i qysh që isha? drejtoj. Inspektori, Ua. thumë O inspektori. lage, është është e tmerrshme më lage se O, është bo. O, bo, bo. Më të lutem o burr tash më. O, e Ua, di ka e, noqe se kanë qenë Sa i aty. mirë Kush ky ka livadhi qenë, me? këtë. Po Paris nuk të bën të përshtypje kur ke dalë? Po patjetër që më bë përshtypje edhe në Paris e Vinte lage, më keq. bë përshtypje edhe në barraket aty në Paris aty. Në hyrje të Paris, më bëjnë Jo, përshtypje jo, kështu po, gjithë. Edhe ishin në në gjumë? Senë, ne- Edhe në Senë më O, bëjnë jam përshtypje. kënaqur, bro. lage. Po, më bëjnë përshtypje. Më zuri një moment gjumi, më zgjoi thjesht flevi një ca, se ishe Para freskët. kamerave. Pastaj jam kënaqur ishte aq freskët kur ka marrë. Se erdha direkt nga kafshët kam marrë këtu. Mm. Ka noqe tjetër. Në qef nuk e ke ide. Ua, filluan dhe zogjtë në atë orë. Tu, qicër, tu... Ama sa i mirë ky livadhi këtu. Ky këtu, plako, ky më ka qetësu në fillim mu. Aty që unë visha këtu po. dhe... Aty që shisha dalën. Vetëm aty shifsha. E po s'del dot, nuk lejohet. Qysh isha dalë, thot. Pasha zotin. A di qysh isha dalë, thot. Jo, jo, isha dalë, isha shku, kisha shëtit në qëtë livadh qëtu. O lake, tjetri. Kush tha nga ata shyqyr që iku? Kush tha? Kush tha? Se ma, të gjithë më do kemë thonë? Qysh që shka të baja, veç që... Tashi që ke qenë e mërzitme, ke qenë. Ja, ke qenë Kam qenë thjesht me, me, kam pas nevojë me u kariku. Mu kariku? Po. Ku kariku vete? Qa është IQ-ja? Qa është IQ-ja? IQ-ja? IQ. A the kariku? Qa është IQ-ja? Atë e di ti. Ua, më basta. Edhe që pari, tha, që thoj, gjo ka rozë, tha. Thash qa është rozë? E, kush e tha, unë e thash? Ne, ti pse kush, unë? Po, ti se ku i gjen këto gjëra, po pse ti më ruan ça them. I ngjit gaforreve me të demin. I ngjit shumë, vallai, po. Ja. Fillun këto, u çiftun poshtë. Paska dalë Otello nga pellgu këtu. E, kështu, kështu. Po ma jep dhe i cigare, po të desh qefi. Po ja, ma, merë. Jo, t'jashtë. S'ka që, punë e madhe. Ka basta. Ka nu. Me vete. Jo, me vete jo. E po, po e pije. Po basta... Ça? Sarraf. I jep në shkëmbim të informacionit. Shef sa mirë që m'njef? Ha? Më shef sa mirë që m'njef, them. Ja, s'të njof, as pretendoj që njof njeri. Të betohem, po, ke të njohësh një njeri sot, njeriu e ka vështirë me njoft veten plako, jo me njoft tjerët. Kur vje puna ke e njoft me aty, sa më shumë mendon që e njeh një njeri, aq më shumë ke dështu. Se njerëzit vetë s'e njohin, ja, njifshim ja, si do reagojshim, si do ata në jetë, unë kishte rajt me bo debat me, me një nga këto, as do kisha di, ufa, as do, e kupton, lidhën, se të lidh, gjoja, po e shef, robin e zgjedh, se, okej, ky kaq ka. Po. Kaq ka, kaq ka mu për këtë, më saktë, jo, ky kaq ka, se... Ai s'do me thonë që s'është E rëndësishme është që s'rrin dot pa ne. Gjithë kjo lëvizja e djeshme ka qenë me llogari. Ju ka dalë vetëm jashtë kontrollit Andrea atyre në grupin e vet. Llogaria ka qenë fare thjesht. O do nxefet ylli, ose ata që do reagojnë dhe më shumë janë Erandi e Linara. Tani kujt interesonte që të... A i që Andrea që thua ti? Kujt interesonte që të reagonte Erandi? I ka dalë jashtë kontrollit dhe mamës? Kujt interesonte? Jo. Kujt interesonte? Mama, mama... Trëndafili i Nurit. Nuk e ka, e ka, domethënë... Eli! Po që, ha. Në, në, Elinara, Da. trëndafili i Nurit. Wow! Akoma, a? E ka ditë. Po pra, po kujt E kupton. interesonte? Kafen unë e kam. Tu është punë. Është vetëm Andrea ai që do dilte për ai se Basta. Andrea bëri karshi nesh. A vjen apet? Kafen. E pra. E mori kafen se do i ketë thonë Andueli në fund. Po Andueli e ka ditë, po s'ka shans që Andueli ta ketë ditë dhe mos t'ia ketë thonë Andreas. Dhe unë mendoj që as Andueli s'e ka ditë. Nuk e ka ditë, pra po ta them unë. Interesi ka qenë që të reagonte grupi jonë, kupton? E kupton? Po pra. Atëherë. Po grup është. Ju doli jashtë kontrolli gjëja nga Andrea. Andrea mori kafen që të reagoje ti, po të tjerët e kanë bërë për tjetër gjë. Kupton? Tani është fundi i lojës dhe mos kujto ti sado i mirë të jetë njëri tjetri, është për të heq qafe më të po, fortin. Jo për ta majtë aty më. Po, patjetër. Kupton? Patjetër. Por, ju bë bumerang e gjithë gjëja, sepse nuk e kishin bisedu bashkë me njëri tjetrin. Kupton? Aty ju ngeli dhe ju dështoi dhe dolën keq vetë shumë. Kupton? Kanë dalë shumë keq vetë. Shiko, ata u menderosën, kur unë i po. thash që deklaroni këtu po, kamerë, që ka bo. Aty. Dhe unë aty desha të kapesha, pikërisht ka i fat. Po ato e bën atë. Te fjala. Okej. E kupton? Rruga mbarë. Na, që do vi prap. Do vish prap? Po, më. Varet kur maron plevic. S'besoj se çik nuk më zgjasin shumë mua. Gjërat. Sa t'japin urdhrat edhe? Kështu që më ka munguar që vite. Nuk zgjat shumë ti do dhe dy orë me u la, me u vesh, me u... Edhe ti, pse ku do ikim? Kështu që dua ta Po ku do ikim? Do ikim në një vend, pastaj do bëjmë. Jo, jo, e se. S'do rrish me... Elinara, shko edhe hajde. Erdha. Ua, na këtë, po ju që s'keni cigare, po po marr unë. Sa më zërë. A di qysh kisha la dru nëpër qëtë livadh, o zë. Ha? Nëpër qëtë livadh. O veç kisha dasht me këqyrë, sen tjetër. Ha? Veç kisha dasht me këqyrë. Ua, sa bukur. Ua. Ej, a di çka? Pi kapim qëta, qëta dujt sanës e pi mledhim. E ranë. Po. Oh, që ylli. Ej, që kishim kap qëta dujt sanës, ha? Krejt i kishim mbledh. Ua, çfarë, çfarë pamje e bukur. Ua. Ti qysh më jep nostalgji si kur jam katun temin. Pasha zotën po kur, kur e shoh sanin që të sene. A ga i bëna të mundshëm të mbledhim san bile. San bile? Ha, san. San, bar. Bari dhe të dhim san, po. Are. Lage. Ua. Karku ka dash më ardhë këtë. Edhe dy muj tjerë kisha najt. Pe këti momenti. Në ma men si ka qenë Lana për para, lage. E kena thith ne të gjitha të lloj ajri. Pavarësisht se e kthejmë ne në të mirë që shife ça na ka bo, na ka bo më të fort. Si? Pavarësisht se ne e kthejmë me të mirë tipit shife ça na ka bo, na ka bo më të fort. Po bërnut jena. Nga Kush na ka bo më të fort? Me ata ajër që, jo, po them që nigjoj dhe opinionin publik e kështu. Shpesh herë edhe jashtë. Në shife si jena. Po, t'i konsumojnë gjonat edhe t'i hudhin atë lloj forme, sidomos, sidomos para kamerave, plak. A di çfarë do me thonë apo jo? Se edhe më bo përshtypje, edhe sena më bo përshtypje, a kupto po. A di sa të thjeshta janë ca gjona ata për t'u zbatu. O, lake, A di në sa të ato thjeshta. bukuritë e Parisit kalojnë njerëz shumë të stresuar, plako. E kupton? Po nuk du me krahasu më vlla Parisin Jo, me s'ka- Tiranën. jo, Tirana jo, është e- gjë tjetër vlla. Tirana është pse mos më e Tirana majt ka mirë. e, kur ka Është më e vogël se sa kur- Parisi, o burr. Po, është më e vogël, po Po, pse mos më e majt mirë vlla? po Ku ku është janë problemi? njerëzit e stresuar. Po njerëzit e Duhet stresuar, po rregullohet ta njeriu i rregullojnë bëhet plako. i ndërgjegjshëm S'ka pastaj. lidhje me stresin Po ka kjo lloj lidhje gjëje, se ti thu pse e udhe këtu, Po ik s'ka thot mos li- më çaj po nuk- kaptinën. E ke Po parasysh s'ka atë? lidhje me stresin o burr. Mirë. Ato Po nuk thonë po mos më çaj justifikoj. kaptinën kur ja. Good one Ylli. Më basta. Që na gjuta që edhe tapën aty e gjona. Jo, që ku është për qa po tapa? fol unë? Saj. Ua, basta për që bën gjona për kamerë. Mhm. Unë kur s'të kom pa, a? Për kamerë, për kamerë. Ua, ej, po i këlla ile, mos më shkon nerva me qëto sene pa lidhje. Para kamerës më bën, më bën kësi gjona. Identik lake, a kupton Ik, ik, muhabeti? ik, ik. Identik, qa I fole? këlla ile, mos më bë para kamerës, këtu kishe po bëj diçka. Le alla ile. Për që do me bo ti, s'do me bo tjertë. Më fol për krejt Tiranën këtë. Si janë krejt si ti. Me qëllim ja bona. E mora vesh. E mora vesh. Qiti, qiti, qiti s'ka diti. Që ku e kom në tapën, po me qëllim e bona. Qiti. Qiti komt. Hajde, basta! Jo, veç merë dinati, se për të ti thej, po, pse e Paris, vaj, kyp. A ne, pa, që rëmën e kemë nxjerr, kisha e gjujt edhe tapën, ku met, unë e tapën që aty e kisha. Që të rishiku stapa ku është, se basta mundohet mu me ja ekzagjeru, me ja ekzagjeru situatat. Ama e pa besa nervoz u po. O, të zot. Ku met? Basta, hajde! E qka kaptina? Kaptina koka. Jo, a di pse. Se fol ke fort me vëmendje, apo ti kështu. Kishe, pse si janë krejt si jone? Edhe e pave këtë vëmendjen e kisha atje që ato ndodh, jo këtë. Që, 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 që edhe kjo që mos më qaj për kaptinë. Jo, jo. Mërë e rëndë, mërë e rëndë. Bukur është.